Është mirë, është mirë, është tani është koha mi thirr musafir, ha? I thirrim, i thirrim musafir. Po more live, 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 qëto me neve është Shpejtim Gashi dhe Valon Isufi. Hajde Valon, hajde Shpejtim. Dhe Fal me Gencën qatë, fal me Gencën. A je mirë? Qysh jeni? A je mirë? Mirë, a je? O, ha pasafi për akodin, ha? Ah, që, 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 që. Okej, mikrofonat jeni në rregull, po dëgjoheni. Ne dy, ne dy. Valoni për ndryshe për krejtjes që nuk e njeh, ne kemi prezentu edhe njëherë, po e prezentojmë edhe njëherë, është personi i cili me dajën e vet na ka lëshu forën me bicikël. Atë, me axhën, po. Me axhën a dajën? Me axhën. A me axhën, a? Axhën, po. Do më Të thonë, i ki pas dajtën e bu axha, qysh? Jo, të pas ashtë të që vënë. Pra, Valoni është ai që u bë gjithçka virale. Mirë, po po sot krejti që ta thonë, hajde ajo fora me bicikël, Qa fajtori kryesor? Si kjo fajtori? Qatë qatë bicikël në këni premtu, për nejse, hajde, bicikël të jashtë. Ata jashtë, jashtë, kështu. Mirë, po sot i kemi krejt për diçka tjetër. Po. Mos marrë mirë se erdhët. Nëse gjene, faleminderit për ftesën. Shpejtim? Edhe për mundësinë. A je mirë? Mirë, mirë, jo. Se Valoni u konë edhe një herë e ka pas qysh kështu, qysh po duket, mirë? Mirë, boj, që ti më ke shumë mirë në guhë, e se dita ma herët, më dhonë dikuj që Që puna, punë më ma kry punë, se kam gjë stres. ju keni me bo një ecje të gjatë, apo? Që ka mirë, mi ngarku që po thotë ky tjetër. A bë murë besë, mund me Valon, shpejtim, na tregoni arsyen ose thirrjen për çka jeni këtu. Po, dhe më thonë, kjo si ide është ide e jemja faktikisht, edhe ka linë bege mëti, po më thonë drejtën, se unë vetë jetoj në Suedi, Po tregoj ideja çka është një. Ideja është në radhë të parë, dhe më thonë me dhonë mesazhe vetëdijsuese te popullata, me aktivizu popullatën, se jena me shumë pasiv, këtu një s'pe vetit, deri tash që kom fillu dhe më thonë përgatitet për këtë projekt. Po Na jena po pasiv që keni jena bo me bark. Me bark, Mos përmendin emra Genci e Giza, apo? Gjitha aspekt, jo, për shpejtën e kam fjalën. Edhe kështu që mu aktivizu thjesht, me dhonë mesazhe vetëdijsuese, me aktivizu gjithë tjerët, diçka për veti, po edhe për krejt tjerët. Do më thonë, ju keni me bo një ecje prej Suedisë deri në Kosovën kam. Prej mamës, dhe më thonë, dilën kismet me 12 prej kena mu nis, edhe kena me vazhdu drejt Prishtinës. Me ndihmën e Zotit, ja dalëm. Dhe shkoj edhe me aeroplanën, e Me aeroplanin e orës. Po, bile i hoxha tha, bile i hoxha tha, Valon tha, i kam bërë 2 kilo dhe shpia, mos në fukara Allah të bua, tha. Në një hajt, një do një kilo dhe hajt, tha, shia. Okej, pra me 12 prill nga Suedia në Kosovë peshojnë 3200 kilometra. Po, edhe arsye, më fal, Genc, për kilometra se, do më thonë, ka rrugë më të shkurt, normal.